Mishë të ndëruar, mirë mbrëmë. Është kjo edhe një edicion i rregullt i emisionit Javor Sportiv, pasqyra sportive. Me rast do të bisedojmë për sportet luftarake, më konkretisht për boksin. Gase kjo është sport apo sportet luftarake, disi i kemi si fach, si fat, dhe ne shqiptarët jemi afirmuar mjaft përmes këtyre sporteve luftarake. Mysafir i imi dhe i juaj gjatë minutave tashme në pasqyrën sportive do të jetë një personalitet i cili pothuajse tër karrierën apo jetën e tij deri në këto momente ja ka kushtuar boksit, është marrë me boks, tash është kthyer në vendlidje dhe është duke vrapuar pas themelimit të një klubi i cili shpresojmë shumë shpejt ta shef dritën në Kërcëllë. Kërcëlla ka një ambient ku unë shpresoj se do të dalin boksier shumë të njohur. Është ky Valet Bajrami, i cili në karrierën e tij, qysh në moshë të re, në diku vitin 2003, ka filluar të merret me boks. Ka pas oferta edhe nga ringu profesionist, por ja se nuk ka ardhur deri ke ajo. Sot është mysafir i yni dhe i juaj, zoti Valet, mirëmbrëma dhe mirë se erdhat. Mirëmbrëma sami, faleminderit për thirrjen, mirë se u gjetë. Po. Zoti Valet, në moshën të re, do të them shto, 2003, fillon të mereni me boks dhe kickboks. Po. Një pyetje kështu e shkurtër, një karrierë ndoshta e shkurtër, por megjithatë sukses dhe e cila i ka qelë shteg, do të them shto, një karrierë tjetër. Po, është e vërtet, kam filluar në moshë të re, fakti ka qenë që për herë të parë kam shkuar të shikoj një turnir në kickboks. Mhm. Ka lënë atë shumë përshtypje, më ka lënë atë shumë kënaqësi. Keni shikuar? Urdhë. Cilin mes keni shikuar? Ka qenë një luftar portugez në Zvicër, është Paulo Baliha. Ashtu. Ka është një ndër luftarët më të mirë në drejtim të tij, ka qenë 13 herë shampion bote. Ka qenë meçi i tij kur kam qenë duke shikuar. Po. Dhe aty lindi inspirimi me ne. Aty lindi inspirimi, gati javën që vinte ishte e shtunë. Ditë e hënë e marr, nuk kujtohet mirë, kam shkuar në stërvitje në klubin e tij. Ashtu po. Edhe aty kanë qenë hapat e para të mia që kam hyrë në këtë në sportin luftarak. Sportet luftarake, do të thotë ishte kjo boks apo kickboks ishte kjo? Thai boks. Në thai boks do të thotë. Ka qenë kjo hapat e para. Po. Kanë zhvilluar edhe aty në thai boks kanë zhvilluar 3 lufta. Po. Kanë qenë 3 fitore. Mhm. Edhe pastaj janë kthyer në drejtim të boksit. Shef, është ndoshta pak subjektive, por nuk do të parashtroj pyetje pse e ndërpret karrierën. Ndoshta keni pas X arsye, keni pas? Po, ato arsye janë thjesht kam pas arsye familjare. Sigurisht. Kam vendosur me kriju familje sepse boksi kërkon shumë angazhim, do të thotë. Angazhim, përkushtim, nuk i ko për jetë private, shkollë dëshirë kërkon shumë disiplinë. Ashtu po. Edhe erdha në një farë moshe ku duhet të vendos do krijoj familje apo do vazhdoj me sport, apo do vazhdoj. Ju u përcaktuar për të shejtë, do të thotë familja është e shejtë dhe më e fuqishme se familja zoti Valdet nuk ka asgjë. Do të besoj se keni bërë hapin e vërtet, keni bërë. Po, edhe unë jam me atë mendimi, po. Po, mirë, keni pas thash në prolog të emisionit keni pas ftesë nga një kamp profesionist në Gjermani, domethënë ftesë nga Solland Time të Gjermanisë. Solland Time, po. Po, është që të kaloni në ringun profesionist. Po, është vërtet, kanë qenë dy herë, kam bërë thirrje, kam qenë edhe në pregaditjet ato. Në atë kohë kanë qenë boksierët e Nasa koha ka tjenë Artur Abraham, Marko Huk, Valujev, kanë tjenë Marko ndër... Huk, po, ja më shumë një, po. Gjithë po, emra këta. Kanë tjenë boksera, kam tjenë me do dhe në pregaditje, për arsye financiare nuk kemi ra dakord, ato kam pas qëllime tjera, unë kam pas qëllime tjera, thjesht nuk ram dakord edhe nuk vazhdo më të nuk, gjithë. Nuk erdi dheri të kjetë si. Ashtu, ashtu, ashtu. Zoti Valdet, pas një kohë shto relativisht të gjatë, ktheheni nga Zvicra në vendlindje në Kërcëllë. Do thotë Kërcëlla është shumë e bukur dhe është një ambient i cili vërtet njeriu kur i përjeton atë ndihet të them kështu shumë lirë dhe ajrin e keni shumë pastër. Tash jeni angazhuar dhe do të them kështu jeni mos them duke vrapuar, po në fojë duke vrapuar pas dokumenteve shumë shpejt unë besoj se do të themeloni një klub. Po, është. Fajtor për këtë është arsia kryesore është Florim Zendeli, një ish mundës, pa. Pastaj ka pas në Thai box, do të thotë ka pas në kafaz, do të thotë në pa, MMA. Ka pas në MMA, do të thotë në versionin MMA një meç. Dhe ju pikërisht shkaku aty nga ky boksier, do të thotë nga ky luftar shihni se mund të arrim shumë dhe të afirmohet kombi, kuptohet. Po shikoni, kjo puna e këti klubit ose trenerit ose menagerit ati është ka kërkon shumë përgjegjësi. Sigurisht. Unë jam një tip që e bëj punën me shumë pasion, me shumë vullnet. Me shumë përkushtim, me një fjalë. Po, Florim Zendeli është e vërtetë se kur kam taku, Florim Zendeli ka tjenë thjesht në rrugë. E kam taku edhe më kalon atë shumë përshtypje, atë shumë vullnet, atë shumë
Dëshirë? Dëshirë, atë shumë pasion nga ai tip, sa që edhe mu më futin edhe një dilema, nat, të të... dilema dhe natë, edhe unë jam një tip emocional, po. E bëjmë me vullnet, e bëjmë me pasion, nëse një njeri donë, unë nuk jam, diska, nuk jam ai njeri që vendos fatet, po unë jam bështetjet ati 200%. Sigurisht. Nëse ai donë, unë duhet dyha më shumë se. Po, a besoni se do t'ja arrini qëllimit? Pa tjetër. Me punë, angazhim, arrije çdo gjë, Valder. Shikoni, Florim Zendeli është një tip shumë, me shumë vullnet. Sigurisht. Unë kam takuar. Këmbë ngulës me një fjalë, po. Është këmbë ngulës, po, po unë kam takuar shumë boksierë, për shembull, se me këtë sport mirë, keq mirë në pim 2003. Edhe kam qenë në për evente, në për eventet e Evropës, në për evente ndryshme, kam qenë edhe pjesë i stafit në për turnire të mëdhej. Kam bua dhe vetë turnire. Gjithmonë bashkëpunim me ekip, nuk jam veç unë, ai ka edhe njerëz tjerë që ndihmojnë, jemi staf. Po Florim Zendeli ka vullnet pafund. Edhe në çdo sport, o ki vullnet mund të funksionon përpara. Nuk ki vullnet. Unë nuk mund kapem për Florim Zendeli, se fundi fundit puna e boksit është unike. O e bën ti punën, o e bën e tjetri. Edhe në sport ka dy lloje sportistësh, ka sportist pregadit, edhe krapi aty në të papregadit. Zakonisht këto të pregadit në të fitojnë. Sigurisht, po. Dëshira në bëgjit është dhe vullneti, por jo rasisht disiplina, po, disiplina do të një sportisti e përmën 2% talenti, 98% puna, dhe pikrisht tash u ktheva aty nga këto fakte të cilat i përmendat, disi janë shumë të fuqishme, dhe unë besoj se Zendeli do të arrini ditë të na gëzon gjithëve, pse jo me edhe unë besoj me gjithë zemër se është i ri, ka dëshirë, është ka vullnet, ka një trajner të mirë si ju, edhe punon, ashtu ka, është ka disiplinë punën në fakt, përgatitet 12 ditët. Sigurisht. Zoti Valdet, tash tham në fillim të emisionit se ju në Kosovë jeni duke bërë përpjekje, do të thotë themeloni një klub. Po. Jeni tash pas punë administrative këtu janë pak janë shumë të mërzitshme janë. Dhe ka shumë administrat, ka pak punë, ka, po unë besoj se do t'ja arrini qëllimit. Po. Ta themeloni klubin e boksit dhe t'ja filloni me punë. Për sa kohë kështu mund të presim që ta shef dritën këtë klub? Po mendoj që mbrenda një periudhë, një muaj. Sigurisht. Po le të jetë edhe dy fundit. Po një muaj rrys se jemi gati tash një muaj, jemi kemi përgatitur ato statuset, ato dokumentacionet, se nuk dojmë për shembull të jemi thjesht mi klub. Kam para se filloj me klubin kam marrë kontakt me Federatën e Boksit Maqedonisë. Sigurisht po. Jam ul, kam bisedu me stafin e federatës. Si vështë, aty nën president është një shqiptar, është Faton po, kam, Sali, është... është një... vërtetë, kam taku Faton Saliun, po. E kam taku edhe një tjetër, një shokë kemi, edhe ajo është shumë si shkordash, Avdil Saliu, kemi... Jënë familje, Avdilja dhe Faton. Po, janë edhe më shumë, po. Janë edhe shokë të mirë, të dy, si po. Kam të regu qëfar dokumentacioni duhet, se unë, si thënë ju, jam këthuj tash vetëbindje, nuk kemi di ato regullat si shkojnë Maqedoni. I kam kompletu dokumentet, i kam tërzu në qendrën për regjistrim. Sigurisht. Ta shpresim vendimin edhe pastaj do hapat. Besoj se shumë shpejt do ta shef do ta shef vendimin, po. E tash Valdeti një pyetje, nuk do të them subjektive, po një pyetje të vërtetë. Po. Jemi dëshmitar për çdo ditë. Po. Po mbin kampionat, kampiona botror si këpurdhat pas shiu. Po është vërtet. Shoh federata, është krijuar një amulli, është krijuar një do të them kështu, një huti në opinion, nuk e dim se kush vërtet është kampion bote, kush është kampion evropian. Dikush jo, gati kampion. Nuk është dëgjuar deri dje për atë një svit dhe kampion bote i ngritet dora atë këthe. Sot ka shumë malverzime dhe ka shumë lojë na ka. Po, unë besoj se kjo shkon në dëm të boksit. Kisha lutur kështu, nëse jeni njohës i mirë i rrethanave të boksit, na i arsyetoni këtë se çka po ndodh me këtë. Kjo shkon në dëm të boksit çka po. Kjo shkon në dëm të boksit është e vërtet, e the edhe vetë ti fjalën që ashtu. Ka shumë kampiona, kampiona Evropa ka pak sepse bën krejt kampiona bote. Ashtu pra. Po kjo është thjesht problem juridik. Pse ai është juridik? Për shembull un kam jetuar dhe kam vepruar deri tash në Evropë. Unë e shoh tash vetë se sa dokumente duhen për të kriju një klub Maqedoni. Jam ambit edhe vetë, me të vërtet. Po, ka ona tjetër është në regullë, sepse kështu ka ma pak hapsirë për të bërë manipulime. Në Evropë është komplet ndryshe, për shembull, për të themelu një shoqat ose një tip klubi, duhen tre persona. Ulen tavolinë, shkruajnë statuset, në shkruajt presidenti, në shkruajt zavendës presidenti, edhe arkatari. Në atë moment të jesh shoqat. Nëse donë, bësh
antari një federate serioze, duhet që është dërgoshludje, pas taj ajo vjen komisioni, shikon e plëcon kushtet, aki salë sporti, aki mjetë për sport, aki dush, aki garderobë, regula që i kërkohen për një klub. Sigurisht, elementet kryesore. Ashtu, elementet. Shumë klube nuk regjistrohen në përkësi farë federatës që janë. Tash unë me shifra nuk kam shifra të saktë sa kush. Po, si tash, është arsyeja problem juridik. E krijojnë federatën, organizojnë federatë me kësi shoqatë me shoqatë turnire. Për shembull, Valdet Bajrami ka kriju një federatë, bon turnir me Samin. Tash, kush thirrim, shembull, tash një personi Nix kundër personi Y, kush fitohet bëhet shampion bote. Kështu u shkon ajo. Kjo shkon në dam të boksit. Kjo shkon në dam të boksit dhe shkon në dam të atyne që janë serios, që kanë disiplinë. Se i hop lehën edhe atyne. Ne thamë, para emisionit, emra nuk do të përmendim, mirë po ka ndodhë jo pak herë tani. Ka ndodhë jo pak herë, ndodhë vazhdimisht, do të ndodhë në të ardhme, nuk mund. Kjo është problem juridik, nuk mund të zgjidhim unë atë. Po është në Evropë është me të vërtetë një problem serioz sa që ja kanë humbur edhe vlerën. Ashtu. Qoftë boksit ose qoftë kickboksit. Sigurisht. Ne e dim tash e dim ne që Luan Krasniqi ka qenë bokser valid Aziz Saliu në Federatën Jugosllave, ka qenë kapiten i reprezentacionit të Evropës. Ka qenë kapiten i një ekipi i cili ka qenë 5 herë kampion i pesëvisht i Federatës Jugosllave, e cila ka qenë një superfuqi në sport. Ka si takoj edhe asoj kohë i takoj. Mirë, po tash jemi vërtet shumë bukur e thatë, shumë bukur e alevërua të jemi dëshmitar të lojrave të ndryshme, të cilat shkojnë në disfavor të boksit. Dhe kjo e mbyt boksin, këtë sport bujar, dhe sportet e para olimpike me një fjallë. Për fat keq është kështu, po tash shpresojmë që ka dhe federata serioze. Ka njës ashtu po, që punojnë me federata serioze. Për shembull, në Zvicër është një ndër organizatorët më serioze, është Frizur Abdylli, është stori 7, është ashtu 7 vjetë që i pregatit e ventet. Ashtu po. A është një ndër organizatorët. Që janë ato valide që i organizojnë. Që i organizojnë, shtu që janë serios në punë, që bashkë punojnë me federata serioze, e bojnë punën me pasion, e bojnë punën me vullnet. Ka dhe pja tyne, ka dhe... A i bokser që bjen duar të këtyre organizatat, do të thotë është valide. Është valide dhe i regjistrum, po është e vërtet. Po. Mirë, ti kthejemi pak Kërçovës, Valdet. A ka Kërçova klim për sport e luftarake? Shumë. Unë besoj se po. Me të vërtet shumë. Jo veç Kërçova, kretë shqiptarën për disi ne i kemi... Fat sportet luftarake i kemi disi. I kemi merak. Shaban Kristena, Majlinda Kelmendi, dhe mos flasë për Shikoni, unë kam tjenë, si thash, kam tjenë në për shumë evente në për Evropë. Një turnir pa shqiptar nuk ka publik. Shkur të Shqipë. Nuk ke shqiptar në luft, nuk ke publik. Nuk ke publik, ashtu. Ke 2-3 persona dhe u kri punë. Shqiptarët janë... Gjoshua, a ka shqiptarë? Kër i zhvillon meqët e veta, zëti Valdet? Po, Gjoshua është një sportist serios, është Mendoj që i ka dhe dashamirë dhe shqiptarë që shikojnë Joshon, po nuk mund t'jap në i farë komenti special, se nuk jam njohuri... E që në ato meqet të shtret, e normalisht të dhe shkështirë, ajo është kategori tjetër, nuk ime në ata si asaj klasi, po. A ka sporti armëri, do të thamë kështu boksi, me që për boksi mi duke biseduar, zëti Valdet, si parës jushë, dhe se të egziston një ekip dhe të formohet një boksier, do të them shto në nivel evropian dhe botror, do të them shto një det të djersësh. Por edhe një dorë e çelikt materiale, do të them shto, një dorë e zgjatur materiale. Shikoni, është e vërtetë se pa mjete materiale, pa financim, pa mbështetje të ndryshme nuk mund të funksionon. Është këto nuk e kam shpjeguar, është thjesht ashtu sepse pa mjete jo po vetëm në boks, por në gjitha sportet me një fjalë. Gjitha sportet shumë e vërtetë, po unë për shembull tash për Kërçovë se nuk Maqedoni nuk kam lëviz shumë. Në Kërçovë shoh si për shembull natë vendin ku jemi aty, ku jemi duke rindër të klubin, kam me të vërtet shumë njës që kanë shumë vullnet. Ashtu po. Kemi gati tash, kemi fillu pak do stërvitje private, në thjesht për bashkëpunim për punë tona, dhe sa të regulohet dokumentacioni, kemi gati 25 fëmijë. Është diçka që... Diçka vërtet... Me të vërtet, dhe jemi mrena 2-3 javë, thamë tash. Sigurisht. Për mendat të 25 fëmijë, kjo është një numër gozhja do të them shto... Të ri, në fakt, fëmijë me deri në moshën 17-18 veçare, kështu. Unë besoj se shumica e atyre të rinjeve do të kërkojnë edhe afirmim personal, nga se
dorën zemër, si afirmohesh me sport, nuk afirmohesh me asnjë lëmi tjetër. Shikoni, tash kjo puna e sportit është sportist, është sportist. Tash unë nuk njoh njerëz, tash nuk ka sportist që merren me sport dhe kanë disiplinë. Për shembull, sporti thjesht ka shumë drejtime të tjera, për shembull. Sigurisht, normal. Në atë kohë që merresh me sport, nuk merresh me aktivitet tjetër. Normalisht. Ma sportet që e lodh, do shkosh dhe pushosh se diçka nuk ki kohë pastaj për me bu aktivitete tjera. Aktivitete tjera, po ka tash nuk Unë besoj se edhe ti i thtar, ja soj, zoti Valet, për mes sportit i luftojmë anomalit negativit të cilat po i ndodhin kombit të cilat po në ndodhin, jo vetëm në shqiptarve, gjithve në botë, por unë besoj se klubi juaj keni vendosë për emnin, si do të quhet apo? Po, emnin e kemi Wolfs Arena. Wolfs Arena, po. Arena Ujqve. Arena Ujqve. Isha në kampionatin botëror dhe në handball isha një pikrish një arenë me këtë emër, ishte në Kent të Gjermanisë, në duket, me sa kishte pikrish këtë emër, ishte një arenë fantastike, 22.000 kapacitet palestra sportive, më besoj se do të keni gjitha elementet për cilësit të cilat i duen një klubi të boksit në këtë, do të themë kështu, Mendoj që po, dhe të themë me plot këtimi një fjallës se po, sepse e shohë vetë në këtë shohë kemi me të vërtet shumë njës, që janë të gatshëm. Ashtu po. Na mbështesin. Sigurisht. Ka edhe gurbeçar shumë. Unë besoj se Po, është e vërtetë. Ata kanë dëshmuar gurbeçarët vetvetëm, sidomos te klubi futbollistik Vllaznimi, ata edhe sa të kësaj dite e ndihmojnë dhe besoj që edhe me klubin tuaj nuk do të hezitojnë. Për klubin futbollistik Vllaznimi nuk jam dieni çfarë mbështetje kanë, po unë flas për mbështetjen tonë, për shembull që kemi kontakt, kemi me të vërtetë biznesmen nga Amerika, shqiptar që merren me biznesin në Shtetet e Bashkuara. Po. Kemi njerëz shqiptar që jetojnë në Kosovë dhe veprojnë, që janë të gatshëm të na mbështesin. Ka shumë njerëz tjerë që kanë shpreh vullnetin për të ndihmuar nëse kemi nevojë për diçka. Sigurisht. Natyrisht ne nuk vrapojmë normalisht po. Për kur vjen koha për mbështetje, do informojmë kush pa. Kush do ka me të vërtet, ka shumë njerëz që kanë shpreh vullnetin, vullnet lejë për diçka. Nëse kosovarët janë shumë solidar, sidomos kosovarët janë fitje, po. Është ne jemi mirë kesh shumë klit me njëri tjetrin. Edhe kur vjen puna për të mbështetur, kanë ne gjithmonë bëhemi top. Kjo është mirë, është. Kjo është shumë mirë, është për armërinë e klubit tuaj. Zoti Valdet, boksi kështu sa të thonë shumica është sport burrash, nuk ka diskutim. Disa i largohen, ja, atë e këtë, por unë besoj se është sport i vërtet dhe unë besoj se nga klubi juaj nuk dishoj në sinqeritetin tuaj, në punën tuaj profesioniste, në qasjen tuaj profesioniste dhe besoj se nga klubi juaj në të ardhmen të na gëzojnë me rezultate. Shpresoj edhe unë. Po. Do të keni staf të juaj me siguri po. Po, e kemi stafin, kemi njerëz që na ndihmojnë. Veprojmë hap pas hapi. Nuk dojmë të bëjmë punë përgjithësi thonë ose në procedurë të shpejtë. Sigurisht po. Duam thjesht jemi me status legal që të marrim pjesë në prezantacitë të Maqedonisë. Po. Dalim jashtë shtetit. Sigurisht, të afirmoni dhe të dëshmoni ato punën. Si shkon ajo rregullojnë ato do sipas ligjit, shkurtësisht. Gjatë bisedës në zyre, zoti Valet, thamë se boksi është dhe sportet e para olimpike. Pa. E dim edhe Muhammed Ali, thamë shumë, ka qenë kampion olimpik, ka qenë vitin 1958, unë kur kom lindur atëherë, por si do qofta është nuk është në mesin tonë, por një bokser, sportist i shekullit të kaluar, do të thotë se boksi, me gjithate, unë besoj se ka kampionate evropiane, ka kampionate botërore, turnire të ndryshme, ku do të skaliten bokserët dhe normalisht për mes tyre evenimenteve të arrinë, të dëshmojnë afinitetin e tyre. Pa. Shikoni tash, ne në fakt nuk jam në ato kushtet që mund tash të flasin atë nivo, sepse jemi thjesht në fillim akoma, në fillim akoma. Tash to janë mund të themi imagjinime, po natyrisht çdo sportist ka një qëllim. Sigurisht po. Maksimale ose pika kulmi kryesor i çdo bokseri është të jetë shampion bote. Sigurisht. Po për të bërë shampion bote është ajo si ajo që ne jemi takt në start, tulëm. Sigurisht, fillim po. Fillim. Shumë punë, shumë djesë. Duhet shumë punë, duhet me të vërtet, sidomos boksi kërkon me të vërtet shumë disiplinë. Po. Unë besoj se edhe me federatën do të keni, jam i bindur, do të keni një bashkëpunim të korrekt, një bashkëpunim të sinqert kështu, sigurisht, nga se është institucioni më i lartë i boksit është në vend. Po, ajo është edhe ajo arsye kryesore pse para se hap klubin kam shku, kam biseduar me federatën. Ashtu po. Për arsye që të funksionojmë, për shembull, se nuk ka problemi se për të hap një klub mund e hap, po nëse s'funksionon ajo
Normalisht. Sepse ka si tip klubesh I funksionojnë, vrapojnë, po... Dërsa zhvillojnë... Nëse nuk funksionon në aspektin ligjor, ajo nuk funksionon. Sigurisht, po. Zoti Valdetu, une të falenderoj për zëmërsisht që ishe mysafir I emisionit Pasqyra Sportive. Falenderoj edhe ju. Besoj se do të kemi çka të bisedojmë mjaft. Une pash në ju një personalitet shumë serioz dhe jam I bindur se shumë shpejt nga klubi I juaj I cili do ta shef dritën shumë shpejt, pra po them, do të dalin kampionat Maqedonisë së pari, nga turnire, nga evente të ndryshme, e pse jo ndonjëri të përfundon edhe në ndonjë lojrat olimpike, në lojrat olimpike të cilat tash për Tokio vitin arshëm është herët shumë të flasim, por pas 4 vitesh të cilat do të mbahen në Paris do të mbahen, ta keni një përfaqësues pse jo fat shumë mirë se me punë arrijet çdo gjë, arrijet. Presoj edhe unë e bëjmë këtë punë me për arsye nxënësve për shembull sepse unë jam një farmoshë që nuk mund të bëjmë kampion I një olimpiade. Mirë, do të bëheni sebeb për të bërë dikush tjetër mund të vjen votë. Ndoshta mund të kem fatin të jem pjesë një stafi të një kampioni. Sigurisht po. Vullneti është këtu. Do të punoni me punë, me disiplinë, me bashkëpunim, me staf, me ekip, bashkëpunim me federatën, bashkëpunim me sponsor, bashkëpunim me njerëz serioz që sigurisht, sepse ditë e duan boksin dhe janë shërbim të boksit. Mos kemi probleme për shembull siç përmendëm përpara me ato shoqata federata çka. Ashtu po. Është punë gatrueme pak, po. Ne shpresojmë që ndrejtimin tonë të jemi të sinqertë. Jemi sinqert me boksierët, jemi sinqert me stafin, jemi sinqert me federatën, jemi sinqert me njerëzit që bashkëpunojnë me ne. Sigurisht. Edhe kështu që e tash I mbetet punës vetëm. Mbetet punës dhe mbetet puna boksierëve, që ato sigurisht duhet me kry punë vetë ndrinjë. Sigurisht, besoj, normalisht, treneri në fundë dhe një ndrinjë, kuptohet. Shëvete, ne jena jashtë tjeli, po. Valet, kisha kënaqësinë. Edhe unë. Që biseduam vazh zoti, sa më shpejt ta shef dritën në klubi, dhe të vinë atje në Kërçov, po ja vjapi fjallën se do të vimë Kërçov, në ambientet e klubit, ta bëjmë një emision, një reportaj, ajo do t'jetë ma e fuqishme, nga se aty do t'flasin edhe argumente, do t'flasin edhe boksere, do t'jetë një dhe ju, dhe besoj ti gëzohemi sukseseve tuaja me punë arrijet të çdo gjë. Se jo, pa punë neve do ta kemi shëndetin, vetëm kjo është primare dhe gjëra tjera gjithta vin. Edhe për ne do të ishte një farë kënaqësie që mbën presim Kërçov, ta shikojmë edhe Kërçovën, është me vërtet një vend shumë interesant. Kemi qenë një pak herë, po tash do të kemi një sebeb më tepër, si çdo populli po. Shumë e vërtet. Faleminderit edhe ju, faleminderit edhe ekipit MTV-s. Sigurisht. Jemi në shërbimin tuaj. Do të gëzohemi gjithë sukseseve së bashku, po. Faleminderit shumë. Pra, shikues të nderuar, ishte kjo Pasqyra Sportive dhe intervista me Valdet Bajramin, dikur ish boksier dhe kickboksier, tash trajnerin e klubit të ri nga Kërçova, I cili së shpejti do ta shef dritën. Biseduam për shumë çka, besojmë nga ky klub të dalin boksier të cilët do të na gëzojnë dhe do të afirmojnë kombin, sportin dhe popullin. Jo rastisht se sportistët janë ambasadorët më të mirë të një kombi. Natën e mirë, qëndrani me programin tonë.